Kthehemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues. Do të shkojmë menjëherë live në këto momente me takimin që është duke u zhvilluar në këto çaste në Gjenevë mes Biden edhe Putin. Ata mbajnë sot takimin e tyre të parë që kur Biden mori detyrën në janar të këtij viti, ndonë se pritshmërit janë të ulta për një përparim të mundshëm ose të madh në zgjidhjen e mosmarrveshjeve mes dy vendeve. Të dy liderët kanë shfaqur shpresën se bisedimet e tyre në Gjenevë të Zvicrës mund të çojnë në marrëdhënie më të qëndrueshme. Tensionet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë kujtoi kanë qenë në rritje, kjo për shkak të një sër çështjesh duke filluar nga sulmet kibernetike, situata në Ukrainë, më pas edhe kontrolli i armëve. Agjencia e lajmeve Reuters ka cituar një zyrtar të lartë amerikan të ketë thënë se takimi do të zhvillohet pikërisht në këto momente që është duke u zhvilluar, edhe ne jemi duke ndjekur pamje të drejtë për drejta, dhe të dy liderët, sipas këtij zyrtari të lartë, pritet të flasin për pas takimin që do të kenë kokë më kokë, të flasin edhe për gazetarët. Ndërkohë, këshilltari politikës jashtë me presidentit Putin ka thënë se nuk jam i sigurt se do të arrihet ndonjë marrëveshje mes palëve. Nis tani zyrtarisht takimi kokë më kokë, siç e pat. Do të shkëputemi për publicitet. Kthehemi pas pak.